Kritje, po edhe për gjithë bashkëpunimin e shkëqyrë që kemi patur në vimësi. Unë zgjodha vetë që sot në të natë bekuar të kadrit të isha i krish këtu në Shkodër. Pasi Shkodra është zemrën e çdo shqiptari të ndershëm edhe patriot, simboli i besimit në Zot, por i besimit të numerat më të mira avdetare dhe të familjes, është simboli i harmonisë, dhe i bashkëjetesës, por edhe i qëndresës, edhe i durimit. Vizituam pikërisht xhamin e Parusës, e cila është ribërë dyherë, e cila u shkatrua në 67-ën, në periudhën më të errët të komunizmit, por e cila u rindërtua me rikthimin e demokracisë në Shkodër. Ka shkëlqyer me sakrifica dhe leadershipin e saj, në themel cilë janë sakrificat në atë parë të klerikve të masakruar dhe të persekutuar nga regjimi komunist, dhe si që e shojmë sot dhe prej shumë kohësh, kjo gjëmi e jashtëzakonshme e Parusës u rindërtua ashtu siç ishte. Ndaj, edhe njëherë, dua t'ju uroj të gjithë besimtarve, por edhe gjithë qytetarëve të Shkodrës dhe të Shqipërisë, gëzuar këtë natë të bekuar, paqes madhe, dhe sot na kujtohen edhe më me forcë mësimet e mençura të profetit Muhammed, se besimi më i mirë është te durimi dhe te zemërgjërsia. Zoti President, përmendet kazmat dhe shkatrimin. Pas 30 vitesh demokracisë, kemi sërish këto imazhe të shkatrimit, jo në mënyrë demokratike. Tani, ju duket e drejtë që s'pak nuk ka reaguar në mësot për çështjen e teatrit? Tu jam me njëftiun dhe jam para një vëndi të shenjtë, kështu që nuk dua të flasë për çështje të tjera, me gjithë edhe çështje e teatrit është e shenjtë, është kombëtare, faleminderit. Thank you.